Nga ndarja me Andin tek aludimet për një lidhje me Mike-un, Melissa i tha të gjitha. Melissa Leshi është një ndër emrat më të përfolur të kohëve të fundit si pasojë ndarjes së saj nga Andi dhe aludimet për një lidhje të re me këngëtarin e njohur Mike. Për të shohur videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Për t'i seruar të gjitha këto aludime, Melissa ka qenë ftuar në një emision ku ka folur ndër të tjera. Kënga është shkruar për të gjitha vajzat. Po të analizosh këngën, çdo fjali dhe çdo fjalë ka një histori të ndryshme dhe nuk besoj se ka vajzë që pas ndarjes nuk e gjen veten tek këto këngë. Ka thënë Melissa ndër të tjera, duke treguar që kënga nuk është një dedikim për Andin. E pyetur se cila ka qenë arsyeja ndarjes me Andin dhe si po e kalon këtë periudhë post ndarje, Melissa tha se kjo është më e mira për të dy, sepse ishte më e mirë ndarja. Ishte, e kam thënë dhe do e them dhe do vazhdoj të them, unë meritoj më shumë. Tani kam kohën time për muzikën, ai ka kohë për të bërë gjërat e tij dhe uroj më të mirat. Jam non stop në studio me kolegët e mi, jam në bashkëpunime. Më ka ndihmuar shumë muzika, ishte një derë për mua. Emisioni dashurisë, por tani jam futur me kokë dhe do t'i marr gjërat më seriozisht. Kam punuar deri në dimër, kam dy bashkëpunime, në fakt tre, po dy kam me të njëjtin person. Një prej tyre është i huaj. Ishin tipe të njëjta në paraqitje karakter, u gjetëm shumë mirë. Artisti shqiptar është Bala. Unë i kam hyrë muzikës përveç pasionit, i kam hyrë si një punë. Është punë për mua, dua të fitoj nga kjo gjë, çfarë përfitimi kam unë nëse i blej klikimet apo çdo gjë tjetër, ka thënë ajo. Ndërsa për sa i përket lidhjes me Mike, Melissa konfirmoi edhe një herë që mes tyre nuk ka asgjë më tepër sesa miqësi.